Përshëndetje, në këse emision të parë në Albania TV, kurse si nuk do të trajtonim temë tjetër përveç se gjuhës shqipe. Në emigracion gjuha shqipe është ura më e fortë që na lidh me rrënjët tona. Ajo nuk është vetëm një mjet komunikimi, por është një pjesë e identitetit tonë kombëtar, një trashëgimi që na mban të lidhur edhe kur ndodhemi larg atë dheut. Ruajtja e gjuhës shqipe do të thotë ruajtje kujtesës, e kulturës, e shpirtit shqiptar, që brezat e ardhshëm ta njohin origjinën e tyre, të mos humbasin ndjenjën e përkatësisë. Megjithatë, vihet re një lloj indiferentizmi shqetësues nga një pjesë e mirë prej nesh. Kemi disa breza të cilët nuk e njohin gjuhën shqipe, ose e njohin pak, por mbi të gjitha kanë njohuri shumë të pakta të kulturës shqiptare. Disa prindër të zënë me shqetësimet e përditshme, por edhe të ndikuar nga dëshira për të përshtatur me vendit pritës, e kanë lënë në një kujdes të dytë. E pra gjithçka sa përmendëm në mësuese Lefterin është edhe vërtet për të vlerësuar. Mësuese në çdo cep të Greqisë, me vullnetarizëm për vite e vite me radhë, mësojnë gjuhën shqipe sipas mundësive të tyre. Prandaj është e rëndësishme të themi se mësimi i gjuhës shqipe nuk është një luks, por është një detyrë morale dhe kombëtare për të gjithë ne. Është mënyra më e bukur për të mbajtur gjallë atë dheu në zemrat tona, kudo që ne jemi. Ua kemi borxh çetërve tanë, mësoni gjuhën shqipe, sepse nuk është thjesht një shprehje, është një lidhje e ngushtë e prindërve me prindrit e tyre. Ju faleminderit. Jemi në shkollën numër 33 në qendër të Athinës, me dy nga nënat e fëmijëve, të cilët për disa vite, kohët e fundit, po zhvillojnë mësimet e gjuhës shqipe të shtunave ose të dielave, sipas mundësive të mësues Lefteris, dhe këtu jemi me zonjën Anila nga Tepelena dhe zonjën Bukuroshe nga Vlora, të cilat do dëshirojnë të na shprehin mendimet e tyre për lidhjen që ka me fëmijët, mënyrën se si ata komunikojnë në gjuhën shqipe në shtëpi, natyrisht në ambientin e shtëpisë, dhe arsye që i kanë krur këtu në të shkollë. Mund na thoni diçka për fëmijët, a kanë dëshirë të mësojnë gjuhën shqipe, a vinë me kënaqësi këtu? Për sa i përket Athinas, me shumë kënaqësi. Edhe unë kur e mora vesh që në shkollën tonë do ketë gjuhë shqipe, isha shumë e lumtur. Besoj se është më thjesht për ju që jeni banoni këtu pranë? Jo, nuk është ajo. Okej, atëherë? Doja që Athinaja të mësonte gjuhën e nënës. Jo, doja të them që është më thjesht që ju banoni këtu afër, sepse mësuesi Lefteria po ju bën nder vete pak a shumë në zonat ku banoni. Edhe larg të ishte në periferit të Athinës, prapë do ta ndiqja. Si ju duket? A e ndiqni bëni mësimet me? Sa për sa kam pasur mundësi, po nga ana e Athinës më pëlqen shumë se është shumë e lumtur. Mama është se si ti thua më. Viti sa që shkojnë në Është viti i dytë. Është viti i dytë. Po ju, jeni mamaja? E Martelës, dhe Amaritës. Kam patur dhe djalin për momentin nuk ndodhe këtu. Fëmijët e mi kanë 4 vite. Fëmijët e mi mësojnë gjuhën shqipe, e flasin pastër, e shkruajnë pastër, e komunikojnë me kushërit e tyre, me gjyshit dhe me gjyshet që janë në Shqipëri. Detyrat që i jep mësuesi Lefteria i bëni bashkë? Jo, i bëj vetë fëmijët me lexinë e tyre. Edhe në mënyrën e komunikimit me është fal që kam dëgjuar mësuesën e filluar fëmijët të mësonin dhe të lexonin gjuhën shqipe dhe mua më kujtohen ato vitet e para që kisha bërë unë në shkollë. Se me këto vite që po jetojmë këtu në Greqi, sigurt po e harronin dhe ne që ishim prindërit e tyre. Freskonin në fakt në një mënyrë dhe njohurin tuaj. Po. Atëherë ju më lejoni që se ditë e parë shkollë tyre suksese. Natyrisht dhe t'ju uroj për të, sepse jo gjithë prindërit janë kaq të gatshëm, dhe suksese të fëmijëve. Faleminderit shumë. Vetëm diçka do të shtoja më shumë, ne të gjithë si prindër të ishim mbështjellë më shumë dhe ta mbështetësim mësuesen më shumë si prindër. Është mësuesja bën shumë për fëmijët tanë, por ne si prindër nuk ja plotësojmë dëshirat e saj dhe mundësitë e saj. E kuptoj. Unë këto kam ndjer 4 vite
që e kam parë mësuesën se si përpiqet për ne dhe si përpiqemi ne për mësuesën. Sipas juve, çfarë është ajo që i pengon fëmijët dhe Fëmijët nuk e di çfarë i pengon. Ama për mua pengesa më besoj vinë që na prindrit, kur mësuesja bën aktivitete, bën për nxënësit, për festa, për kështu, ka prindër që nuk i përgjigjen, nuk i vjen, i thonë do vime, pastaj ja lëm këngën në mes, ja lëm vjeshat në mes. Besoni se është mjaftueshëm një herë në javë, 2 herë në javë? Nuk do të ishte më e mirë që Ata një herë në javë që bëjnë 2 orë, bëjnë 2 orë. Është mjaftueshëm për mësues? Të ishte edhe më shumë mirë do ishte. Po, si të mësuesës. Edhe fëmijët, si janë në shkolla, vjen për fondistirë. Edhe fëmijët bëjnë sakrificë. Bie një ngarkesë të më të madhe. Ngarkesë e madhe nuk është, se mësojnë gjuhën shqipe. Pse? Se mësojnë gjuhën anglisht, që vjen me vrat prindrit, pagojnë fondistirja, i përzën fëmijët kudo që të jetë fondistirja. Edhe në gjuhën shqipe pse nuk i sillin që nuk pagojnë asgjë. Po dikush e ka marrë ato informacione më me vonesë. Unë për shembull vjetë e mora. Ka prindër që dëgjojnë edhe nuk vijnë. E din gjuhën shqipe. Si mund ta di një fëmijë gjuhën shqipe me të folur, me të shkruar gramatikin, nuk e din me të shkruar. Unë sot jam shumë e gëzuar dhe këtë ditë kam pritur me një gëzim të jashtëzakonshëm. Takimin e parë me nxënësit e mi të gjuhës shqipe, ku si vjet zhvillojmë vitin e 5 shkollor në të shkollë. Një ndihmë të madhe për hapjen e kësaj kritike shkollore ka dhënë kryetari i Bashkisë Atinës, Natolite, së bashku me ambasadoren Luela Ajdaragaj, ku ka ndonjë ndihmës të madhe që ka hapet jo vetëm këtu këto pitat shkollore, por edhe në vende të tjera. Këta nxënës për sa vite i mësoni ju gjuhën shqipe? Është viti 5 shkollor këtu në këtë shkollë, në këtë shkollore që zhvillojmë mësimin e gjuhës shqipe. Në çfarë niveli janë nxënësit? Janë në nivelin e 3, sipas librave të programit mësimor që ndjekin të projektuar nga Shteti i Shqipërisë dhe Shteti i Kosovës. Do të dëshiroja të dija nxënësit flasin gjuhën shqipe mjaftueshëm në shtëpitë e tyre që të mund t'i ndihmojë mënyra artikulimit të tyre dhe mënyra komunikimit me njëri tjetrin dhe me ju njëkohësisht. Si gjithmonë, familja është ajo baza që duhet të fillojnë mësimin e gjuhës shqipe, aty ku fëmijët ashtu si fillojnë të ecin, duhet të fillojnë edhe të marrin mësimet e gjuhës shqipe, të flasin me prindrit, dhe jo vetëm të flasin, por prindrit duhet t'u japin edhe një kulturë tjetër, t'u blejnë libra, të lexojnë libra, sepse duke filluar të lexojnë libra, ata pasurojnë fjalorin. Ndoshta si fillim leximi i librave në familje për fëmijët meses është edhe shumë e këndshme, sepse më tepër janë edhe në komunikim në gjuhën greke. Mundet edhe ta largojë librin, por prindërit duhet të ketë durim që me fëmijën të punojnë, të lexojnë, të pasurojnë fjalorin. Dhe kur vjen ani në shkollë është shumë i përgatitur të kuptojë mësuesen në gjuhën shqipe, duke folur, pyetjet që drejtohen. Nëse fëmia nuk ka një bagazh pyetjesh fjalësh, e ka shumë të vështirë për mësimin. Ndonjëherë kjo vetë edhe shkak që fëmijët të largohen. Ndoshta në të ardhmen do të kemi mundësi që ta sqarojmë si çështje më hollësishëm. Ajo që do dëshiroja të pyesja tani është, ju keni 3 klasa në 3 pika të ndryshme në Athinë. Si do të ishte më e thjeshtë për të realizuar më tepër, sepse me sa dim ne për ambiente është shumë problematike situata. Të them të drejtën, organizimi i pikave shkollore është viti i 10 si veç unë zhvilloj mësimin e gjuhës shqipe në Redi, që ka 10 vite, ka 6 vite në Aspropirgo dhe viti i 5 këtu. Unë kam bërë një përpjekje shumë të madhe të realizuar këtë gjë që fëmijët ta bëjnë mësimin në kushte shumë të mira shkollore, ku të jenë afër me banesën e tyre, dhe nëse ne kërkojmë vetë si komunitet, besoj se nuk është e vështirë për të na ndihmuar Shteti grek. Shteti grek na ka dhënë sa herë kemi kërkuar, është e vërtetë. Unë si vetë kam realizuar që lajmërimi për regjistrimet e fëmijëve të vendoset
në faqen zyrtare të Bashkisë së Rretit dhe të Bashkisë së Aspropigos. Dhe jo vetëm kaq, por me anë të bashkisë realizova që njoftimin të shkollë drejtorit e shkollave në zonat ku banojnë fëmijët dhe kështu duke lajmëruar prindrit shqiptar të krijojë mundësia për të ardhur sa më shumë fëmijë në shkolle. Nga përvoja juaj 10 vjeçare, sa interesim ka nga në prindërve për të mësuar fëmijët e tyre gjuhën shqipe? Duke lehtësuar prindrit, duke pasur çdo kusht që fëmijët të vinë të mësojnë gjuhën shqipe, pasin detyrim financiar apo librat apo shkollën, pjesëmarrja nuk është aq e vështirueshme ku unë pres dhe bëj shumë përpjekje gjatë gjithë verës. Sepse jeni të lindura me këtë fisnikëri shqiptare. Ju me dashuri dhe ëmbëlsinë tuaj duhet t'ju mësoni gjuhën shqipe fëmijëve. Kjo është një drejtë e tyre që e meritojnë. Dhe këtë mundësi duhet t'ja u japim ne. Kjo gjë është në dorën tonë, askush nuk na pengon. Sot, në këtë ditë të veçantë të fillimit të vitit shkollor, ata që dua të falenderoj shumë, jeni ju prindër. Ju prindër të nxënësve të mi. Ashtu si para 5 viteve, ku përkraha për iniciativën time dhe u bashkuam me mua 23 familje, ku së bashku ju drejtuam kërkesën Bashkisë së Atinës për mësimin e gjuhës shqipe, su ndihma e prindërve atëherë edhe sot është e jashtëzakonshme. Ajo që duhet të theksoj është se ju prindët më datë besimin se së bashku do të arrijmë këtë sukses, çeljen e pikës shkollore në Atinë, që është dhe pika e 3 shkollore e rjetit të shkollave të gjuhës shqipe. Qurqe për fëmijët shqiptar të mësojnë gjuhën shqipe në ambientet e shkollave publike greke. Dhe ne sot fillojmë këtu vitin e 5 shkollor të mësimit shqip. Edhe unë kam qenë e pakursyer në krahun tuaj të dashur prindër, duke ju lehtësuar. Ju prindër punoni shumë për të arritur gjithçka që synoni ju për fëmijët tuaj. Unë jam pjesë e mundimeve tuaja, i shoh për ditë sakrificat tuaja. Unë jam Admesa Sanaja, 9 vjeç. Nga cili qytet i Shqipërisë jeni ju? Babi im prit Rune dhe mamja prit Tirana. Nga Tirana. Sa kohë ke që ti mëson gjuhën shqipe tek mësuesi Lefteria? 1 vjeç më duket. Po. A të pëlqen? Po, më pëlqen shumë. Cila lëndë të pëlqen më shumë? Më pëlqen shumë ku jem të mësojmë këngët, jem të lexoj shumë. Edhe shkruajt më pëlqen shumë. Me kushërinë e tu në Shqipëri, nëpërmjet rrjeteve sociale, shkruan në gjuhën shqipe? A komunikon me ta? Këtë dua të them që a ke një thjeshtësi që të komunikosh me ta? Atër ke emocione. Të kalojmë tek ty shoku i bankës? Si e ke emrin ti? Sherin. Nga je ti Klare? Unë jam nga Puka. Nga Puka. Viti parë që ti mëson gjuhën shqipe? Duhet viti 2. Viti 2. Përse të pëlqen të mësosh gjuhën shqipe? Më pëlqen me lexu edhe të bëj ndonjë këngë. Okej. Në shtëpi ju si flisni? Çfarë gjuhë flisni? Shqipe dhe greqisht. Të dyja së bashku. Ku e ke më kollaj të shprehesh? Foli. Po, Shqip. në gjuhën shqipe e ke më kollaj. A shkruan me thjeshtësi? Bën gabime, të korrigjon zysha? I bëj gabime në shqip, po. Po në shkollë çdo ditë në gjuhën greke, në shkollën greke, si je me mësime? Jam mirë. Je nxësimi, në çfarë klase je? 2. Gjimnaz. Të urojmë sukses. Faleminderit.
Unë jam Markela Lulla, kam rindur këtu në Athinë, po për ardhen e mamit e kam në Vlora, ndërsa babën në Pelena. Është viti 4 që unë mësoj këtu gjuhën shqipe në Athinë, më mësuesën Lefteri Metkaj. E vërteta është që më pëlqen që jam shqiptar, prandaj do të mësoj dhe gjuhën tonë, traditët tonë, edhe më gëzohem kur mësoj, edhe kur dëgjoj njerëz të flasin shqipe, gëzohem më shumë që të komunikoj dhe unë. Në një gjyqje e kam prindërit të mi, edhe preja dhe rëndësime më shumë. Përshëndetje, unë jam Eva, jam nga Shqipëria, të dy prindërit janë nga Peshqinji. Jam lindur edhe jam rritur në Greqi, kam studuar këtu lidhje politikë dhe lidhje internacionale. Edhe shukëram ku kam qenë më një moshë të vogël deri tani, prindërit na kanë rritur me një mendim që gjithmonë duhet të mbash mend nga ke ardhur, ku je edhe ku do të arritesh. Edhe kështu gjithmonë e kam pas këtë pasionin, domethënë edhe për ne erdha për të mësuar gjuhën shqipe, sepse ndihem krenare për vendlindjen e prindërve të mi. Edhe të doja të arris më të nivel që të mësoj unë gjuhën sa më mirë edhe të kem mundësinë që të mësoj edhe të fëmijët të më të rinj edhe t'i bëj edhe ato të ndihen krenar për vendlindjen e prindërve dhe të mësojnë gjuhën që të komunikojnë sa më mirë.